Charities say there is a danger in using credit cards, loans or overdrafts for everyday spending, as this can easily spiral out of control. Organizatat bëmirëse thonë se ka një, ekziston një rrezik në përdorimin e kartave të kreditit, të loans, kredive dhe overdrafteve në përshpenzime të përditshme. Pasi, kjo mund të qoj letësish gjerat jashtë kontrolit, spiral out of control I qojnë gjerat jashtë kontrolit. The UK Cards Association says that 80% of credit card spending is by those who repay their balance in full the following month without incurring any interest. Shoqata e kartave të Mbretërisë së Bashkuar thotë se 80% e kartave të kreditit, 80% e shpenzimeve me karta krediti bëhet nga ata, by those, që e ripaguajnë balancën e tyre të plot, in full, e bën pagesën të plot, muajin pasues, pa patur ndonjë interes, incur. Yet the Step Change Debt Charity says its concern is with the 1.6 million people repeatedly making only the minimum repayments each month and so face growing debt. Gjithsesi, Step Change, do të themi shoqëri charities, Yet the Step Change Debt Charity, okay, organizata bëmirëse e borgjit e quajtur Step Change, thot se shqetësimi I saj është me 1.6 milion njerëzit që në mënyrë të vazhdueshme bëjnë vetëm pagesat e këst, do të thënë vetëm paguajnë vetëm këstet minimale në çdo muaj dhe kështu përballen me një borgj në rritje. The way that credit products are designed can create such disconnects. An obvious example of this is just making minimum repayments on credit cards, which can give a false sense of security and a sense that the debt is being well managed, whereas the balance and repayment period are both growing, says the charity's head of policy, Peter Tartan. Mënyra se si produktet e kreditit janë të dizenjuara mund të krijojnë shumë mospërputhje, pra disconnect. Një shembull I dukshëm I qartë, obvious, I kësaj është duke bërë vetëm duke paguar vetëm këstet minimale, pra making minimum repayments. Me karta krediti, të cilat të japin një sens, një ndjenjë falso, sigurie, dhe një ndjesi se borgji është duke u menaxhuar, is being, duke menaxhuar mirë, pra is being managed, present continuous passive. Ndërsa, balanca dhe këstet, dhe periudha e kësteve, dhe pagesës e kësteve, janë që të dyja në rritje. Thot shefi I politikave të organizatës bëmirëse, Peter Tartan. All too often, credit cards stop being the short-term borrowing they are designed to be and become long-term and expensive debts. Ndodh kushe disa herë, pra all too often, kryesisht është në sensin negativ. Pra, ndodh kushe disa herë që kartat e kreditit, stop being the short term, nuk shërbejnë më si marje borgji për një periud afat shkurtër, short term borrowing, që ato janë të dizenjuara për të qenë, dhe bëhen borgje të shtrejnëta afat gjate. Barclay Cards, Mr. Sajed says, what we are not trying to do is get customers in debt. Debt is short-term and you should use it for whenever you need to, but you should be able to pay it off. Mr. Sajed I Barclay Card thought, ajo çka ne nuk po përpiqemi të bëjmë është që të fusim klientët në borx, in debt ose into debt, kemi thënë. Borxhi është afat shkurtër dhe ju duhet të përdorni atë për for whenever you need, për kur të doni, por duhet jeni në gjendje që të paguani atë, që ta shlyeni atë, pay it off, shlyej, kemi thënë.